Tash, aktiviteti i fundit ka qenë në qytetin e Vrajës, ku pjesëmarrës bashkë me mu kanë qenë edhe 5 vajzat shkollës mesme. Ato kanë njërë perfekte, kanë komuniku në gjuhën angleze, në gjuhën serbe, me tjertë dhe ka interesimi të tyre ka qenë aqë madhë, kanë pyetë se kush janë këto vajza, kush janë këta tri, që Preshevë pas ka kaqë shumë njerës të zgjuar, dhe nuk kam dash ajo të shkoj kështu si shkele shko, kam dash nga zyra të trive, ti ndahet një minjoj dhe ti mbese kujtem atyre. Po ashtu është da dhe një klasës, 5 nëzënzëve dhe një klasës, sepse kujdestari i tyre ka qëndru vazhdimisht në kontakt me mu në aktivitetet e zyres trive. Dhe për neve është si letësim, kur profesori kujdeset shumë për nëzënësit si kur tjetë prindi i tyre i dytë. Dhe mu më ka rënë sy ai profesor dhe ati kam dashë që t'ja ndaj këtë vitë shkollor një minjoje për me zyre të rive. Êshtë simbolike, mirë po është një shka që do t'a përcjel të rjetën atë nëzënës dhe mua, si koordinatori zyre të rive. Qka presim nga zyra për të rinë në aktivitetet e radhës?